Mit diesem Sommerwetter steht es natürlich mit der hohen Figur eine Sonne, die bindet meine Herren zu. Mit die Paare packt es mit Bade und Bukula. Meine Herren und mit so ist es mit der. Nun faktisch nicht zielsi, die nur die Sie kann mit so ist es der Wortet. Shpesh kam nduar për ndonjë njerëz që më psohet me vështirësi se ai çdo gjë mund të jetë, por mësues jo. Unë jam Rukia Rama, jam nga fshati Vlad i Bytyçit, rrethi i Tërkuajs. Jam marrë si mua në arsim pedagogjik në shkollë dhe shenja se juka, matematikë fizike në kam vazhdo pastaj. Idili im, amra jeme, dëshira jeme, jeta ime është profesioni mësusit. Dhe këtë profesion e kam ushtruar qysh e re, edhe sot e kësaj dite atje ku jetoj, larg vendit tim, me trup, por me mendje dhe me shpirt jam vetëm vendit tim, jap mësim dhe takimin me nxënës, dhe me primët e tyne, mua më shplodh, më rinon, më kujton atë mall të jashtëzakonshëm që kam për nxënësit e mi që i kam kaluar me vite dhe që sot ata janë baprindër dhe rrezikë dhe gjyshër. Dhe për të çudit, po edhe nxënësit që kam këtu në Belgjikë, shpesh i krahasoj me nxënësit që kam pas para 30 vjeç, 40 vjeç në vendin tim, në Tropoj dhe veçanërisht në Zogaj, që për mua është një ndër vendet më të dashura, më të shtrenjta dhe është një ndër popujt më fisnik që mund ta quaj. Sa kemi dëshirë të dëgjojmë gjithnjë më shpesh të tillë dashuri për profesionin e mësuesit. Pastërti ndjenjash për nxënësit e vegjël, të vinë ndërmend më njëherë mësuesit e parë, ata të apasionuarit, ata të vetmohuarit, ata që i kemi përjetuar edhe vetë, por që po i ndeshim gjithnjë më pak. Është shumë e çuditshme, po që në momentin e parë unë të mendova një mësuese të apasionuar, pasi mësuesit e vërtet janë gjithmonë të apasionuar, i duan shumë fëmijët, kanë nostalgji për ata që kanë shkruar dhe i duan shumë ata që kanë. Por profesioni mësuesit po nis të tjetërsohet paksa, ndërsa ju keni mbetur pa ajo. Është vërtet, mësuesi është për mua është fjala më e madhe kur i thua dikujt mësues, se mëson. Dhe mua më shtanë në Belgjikë më kanë harruar në Rukie dhe më dhënë të gjithë mësuse, mësuse, mësusja, erë mësusja, është mësusja. Por mësusi një kësishë du tjetë edhe nëzënës. Unë mësej shumë nga nëzënës të mi. Dhe flasë me kështë loj, me kështë ndjenjë për nëzënës të mi, sa nuk një nuk e beson, dhe ndarja me ta gjdo fund viti mua mësjel vetë më lotë. Kam nxënës nga të natrevat e Shqipërisë, me thënë drejtën, nga Malizi, nga Maqedonia, nga Shqipëria, nga Kosova, kam shqiptarë. Por emigracionin në Belgjikë është shumë i vjetër, kam nxënës si edhe prindë, jo që u ka linë prindë jashtë vendit vetë, po edhe gjyshërit u kanë linë jashtë trojeve të veta, mas janë, kanë qenë detyruar me shku në Turqi. Dhe kur më vine, më vine ata fëmijë, që emrat e tyre janë shumë simbolik, unë kam Flora, nxënës që mësoj për para vetës, ose që mësoj edhe unë për tyre, kam Sarand, kam Shkodran, kam Berat, kam Shkumbin, Shqiponia i kam një 56 nxënës, Albana, pra është ajo ndjenja e pa hequr asnjëherë nga populli për vendin e vetë, për rajt e vetë. Dhe sa mund të jenë nxënësit tuaj si numër afërsisht? Them sinqerisht kam shumë nxënës. Dhe unë kam ka shumë nxënës sa që gjithë ku ha ndoshta për mua edhe mendja dhe çdo gjë unë e kam thyetur me ta, nxënës nuk kam asnjë drejt të gjykoj asnjë familje, por të familjeve të mira shumë, familje që punojnë, familje që janë shkollun, familje që e respektojnë identitetin e fëmisë tyne, dhe me gjithë se këta nëzënës që unë mësoj sot për sot në Belgjikë, e din shumë mirë gjuhën e vendit, frangjishtën dhe flamishtën që janë dy gjuhë, por e mësojnë dhe kanë ka pa që mirë gjuhën amë, shqipen, sa që janë paralel në vlerësimet që u banë. Shemë nëzënës që e kam të shkëllqyshëm unë në gjuhën shqipe, shumë i mirë është edhe në gjuhën e shkollës ku mësojnë, dhe më thonë o flamisht, o frangjisht, basi në Belgjikë janë dy gjuhë. Kush e do më shumë shqipen, mësuesi apo nxënësit? Ne do më paralelisht gjuhën tonë. Unë jam përpjekë si gjithë shka të vendit tem të ja u futin në menjet të tyne. Dhe konkretisht flasë për një datë që unë nuk e krasoj mas një datë jetës time. Çuditshme se kam jetë pak si të razume, pak si të vështirë. Por, pavarësia Kosovës, mund të them me plotë
të drejtë, me plot kompetencë, kur një jetën time sjellnie më e mirë, se mu bën një surprizë e çuditshme nga prindrit dhe nga nxënësit. Të gjitha makinat aty që mësullën fëmijët i kishin veshur me flamur kombëtar. Të gjithë nxënësit për çudi i kishin sa ju ato bluza dhe veshme veshje me shqiponj, domethënë kuqezi. Dhe bëm një shëtitje gjithë Bruxellit me lotë të gjithë të i prohoritve e shumë. Pra ata pavarësisht se kanë lindë në Belgjikë dhe shumica janë familje edhe kosovare dhe të Maqedonisë apo të Malit zi dhe Shqipëz në një, por e përjetuam një sinxarje në vërtet më të rëndësishme që kemi patur për këtë vitë. Te ke dëgjon të plas kaq me gëzim për ditën e shpalljes së pavarësisë së Kosovës dhe për surprizën që i kanë bërë nxënësit. Te ke dëgjon të plas gjithë gaz për ditët që po përjeton, nuk mund të mos na shkojë mendja tek jeta e saj e trishtë, që nisi atëherë, kur ishte ajo, tropojania e re, e shkolluar dhe emancipuar plotësisht, që ndiqte, simpatizonte dhe komentonte festivalin e 11 të këngës në Radio Televizion. Kur e arrestuan, kishte një botëkuptim të çuditshëm. Në çantë kishte tesin e derbervileve. Ndërka që kishin rjedhur rulet e mollës dhe kur nuk e ishte kuptuar pse. Si shumë të tjera jetonte në Tropoj, jepte matematik, milte lopën, mblidhte varr në livadë, punonte triko me nënën e saj, mbushte ujë në krojin e Katundit. Pra ishte vetvetja. Nga baçi kishte dëgjuar për trimëritë e vërteta shqiptarësh, se ky kishte marrë pjesë me pushtë në dorë në dy luftrat botërore. Por në imagjinatën time, ajo mbledh lule me orë të tëra rudinave të Sylbicës, e bindur se nuk i bënte kurkujt keq, e bindur se ishte një mësuese shumë aftë për nxënësit e saj, të cilët e mbajnë gjallë edhe në qelit e burgut, e ndonë se e lidhur atje, pa ngrën, e duke u dridhur së ftohti, nisë të busqesh me veten, për parasyve i kalon nxënësit, në të cilin sqaronte teoremat e gjeometrisë apo ligjet e fizikës. Gjithçka nisi një ditë ftohtë janari të vitit 1975. Është një datë që nuk e harron kurrë. 20 janar, ora 6 e mëngjesit. Atëherë nisën vuajtjet dhe torturat më të pabesueshme. Shpesh njerëzit i smadhojnë gjana. Është vërtet që kam kaluar një jetë për të vështirë. Në kulmin e moshës, në kulmin e asaj jete që njeriu ka pasën për të punuar, për dhënë sa më shumë ku jeton. Unë bëllën që lite burku të sistemit komunist, e tili shta jo ku. Unë nuk e përfajsoj njëri unë me konë se njëri unë mire taj që janë shkudo që shkojnë edhe se kur të shkojnë hanë. Por duhet të them me plotë sinceritet që ngrotësin ma jepshin ato që litë sketer me sjetare vetëm kur kujtoj shanëzanë si të mi. Dhe për të qudit, nga 43, dëshmëtar që kom pas kumra, kuptu të ergat sigurimit, nuk më kom drejt noshta, nuk të detyron kur kush që të bashkë i kejtë gjenëm, asë edhe një nga ishtë në zanës të mi kur së më dur kumra, dhe këta më dha në ngrotë si kodo. Kështu që unë kom kalu një jetë për të shtje, se nuk i thonë pak 13 muaj pa pasuj për të la kokën, 13 muaj pa ditë se ku je, 13 muaj e balafaqume me lloj-lloj tortura shpjeqika dhe fizike nga njerëz që nuk kanë asgjë njerëzore, por nejse ashtu ishin ata të tillë, dhe përsëri forca, ndoshta shpirti i fëmijëve, më ka marrë që edhe sot, mas shumë vitesh, vazhdoj të jem një ndër mësuesët, shumë e lidhur me nxënësit dhe shumë e dashurume me ta dhe ata me mua. Shumë pak e din se Rukia është personazhi kryesor i novelës së Ismail Kadares, Nata me Hën. Pra ajo natë të mëshme janari e vitit 1975, e ktheu Rukien në Marianon e Kadares, tek Nata me Hën. Por Rukia Rama, gjithçka e ka lënë pas. Tashmë është një nga mësueset më të dashura të fëmijëve të bashkëdhjetarëve të saj në Belgjik. Ata e duan shumë, sikurse dhe ajo i do. Dhe jo vetëm kaq, ajo ka edhe një jetë tepër aktive me organizimet e shqiptarëve të Belgjikës. Por në fund të fundit, dashuria e saj e madhe janë nxënësit e saj. Si me gjithë Shqipe, kudo që jem, ka një specifik krejtësisht veçantë.
Për mua kam 13 vjet që jam mësim të gjuhës shqipe me nxënës me fëmijë shqiptarë. Faktikisht unë kam edhe fëmijë që i kanë prind dy nacionalitetesh, ose është nana belge, baba shqiptar ose e kundërta. Është, do më thonë, baba belge, nana shqiptare, dhe këta fëmijë vinë mësojnë shqipen të unë. Për arsye se donë të komunikojnë me atë pjesë tjetër të familjes që kam jetuar në Shqipëri ose në Kosovë. Është shumë i vështirë të japësh mësim gjuhën amtare në vend të huaj, se shkencat realisht këta i bëjnë në shkollat e tyre. Unë jam përpjek, kam disa obetare, jam përpjek që krahas njohurive që kanë në gjuhën e vendit, t'jap edhe gjuhën shqipe, t'u i pas parasysh t'ja u pasëroj sa më shumë fjalorin, t'ja u mësoj sa më mirë foljet, që kjo baza kërësore një gjuhë, dhe një kosisht deri diku u mësoj histori dhe artin e vendit vetë. Për shembull ata vetë fëmijë, gjatë gjithë në vitve që jap mësim, kanë kuriozitet veçanë për Skënderbeun. Është vërtet që unë ja u spjegoj, janë si mas moshave, se është në zanës i moshës 7 vjeç, a i vetëm e shef si figur, dhe është pasaj 5-16 vjeç që e din paka shumë si hero, jam përpjek që t'ja spjegoj vërtet një hero kombëtar, dhe pavarësisht nga jeta e ti që ishte jashtë në Turqi, e thirë në rajt e ti që t'kthejet në Shqipëri dhe t'i dilte për zotë vendit. Pra, më duha që gjithë shka t'u edukoj, jo vetëm shqiptare, se internacional, se ata jetojnë në një vend tjetër, por mos të asimilohen. Ky është qëllimi kryesor imi. Pra, mos të harrojnë gjuhën, mos të harrojnë dokët e zakonet e tyre, jo të jenë primitiv, të jenë vërtet modern, por një kosisht të adin që janë shqiptare. Po, shteti belg, çfarë roli ka? Për mua, unë kam 13 vjet, gjitha institucionet që i kam të marrë edhe që vazhdoj mësimin në shkollë shqip, unë kam nga shteti belg. Kam kontakte shumë mira me drejtorit e shkollave ku jap mësim, me personelin e shkollave aty ku është, bazën materiale të gjithë ma lanë shkollat ku jap mësim, dhe kështu që unë nuk pretendoj për shpërblime materiale, në mënyrë absolute, mjafton që të kemë nxënësin fëmijën shqiptar përpara dhe ai të mësojnë edhe gjuhën shqipe krahas gjuhëve ku ai bën mësimin e vet. Mësimi i shqipes dhe i gjuhës anëtare në Belgjikë është i rregulluar me ligj? Po, akoma, dhe gjithë se ne nga njëherë bëjmë shumë zhurën për azja, me thëmë të drejten, unë personalisht flasë kërkush së më ka pengu asë njerë nga shteti belgë për më vazhduve punën time si mësuse i gjuhës anëtare. Për kundër asi, kam qelësat edhe shkojnë në shkollat e ty në institucionet e tyre. Këte do të amërë në shteti jo në përsi, për ne punojmë në kuadrë në lidhje së arsimtarve që është formu para u banë plotë 10 vjetë, që është ngritë lidhje arsimtarve në Belgji, datën 9 majtë 93-shit, në këte kuadrë, ta në isim jetë dhe vitin që i kaloj janë të angazhu me dy ministrit të arsimit edhe i Shqipërisë edhe i Kosovës, kemi paka shumë tekste që ne kanë ardhë për mësimin në diasporë, a shumë e vështirë që ne të ne ndihmojnë direkt një person që nuk është specialist me tekste që nuk i përshtatën mësimit të diasporës. Ashtë këtë special mësim dhënja me nxënës e diasporës. Është ndrysh me dhënë mësim në vendin amë, ku është gjuhë parsore, gjuha Shqipe, o në Kosovë, në Shqipëri. Ndërkaq, a ju paguan shteti për këtë punë? Unë personalisht asnjëherë nuk kam piksonuar më paguar nga asnjë person për dhënien e gjuhës shqipe. Dhe realisht ne kemi paguar fal në Belgjikë. Unë dhashi gjitha lehtësimet na i bën shteti belg dhe prindërit, po, edhe prindërit janë të interesum çdo lloj aktiviteti që organizojmë. Për shembull, shkojmë në udhëtime jo në Paris, jo në Amsterdam, jo në Londër kështu. Prindja aty financon, intervenon, edhe i shoqëron edhe fëmijët. Kështu që unë personalisht asa dhe një herë nuk kam pas në një kërkes plus. Sa mund tjetë numri mësuesve që japin Shqip në Belgjikë? Po janë shkollat të organizume në vene të ndryshme, për shembull Bryzh është tash një shkollë e hapur, kanë qenë shumë më tepër, kanë qenë 8 shkolla përpara që jepshin mësim të gjuhës shqipe. Tani janë edhe një shkollë në Malembeng, shkolla e Vilvordit, shkolla e Skarbegut, me fjalë janë edhe shkolla të organizume në gjuhën shqipe në Belgjikë. Sa cikle vazhdon shqipja, vetëm fillore apo dhe më tej? Është pak specifike problemi mësimdhënies jashtë. Ne punojmë me grup moshash dhe me nivele. Për shembull, në grup moshat përfshihen fëmijët sipas nga mosha 7 vjeç deri në moshën 9 vjeç, pastaj fillon ciklet tjera.
kanë nxënës të cilët e flasin shumë mirë shqipen, se në familje flasin shqipen shumë mirë, me këta duhet punuar në drejtim shkrimblazimit. Kanë nxënës që nuk e din fare shqipen, këta që janë me prind dy nacionalitetesh, duhet mja fillo nga fillimi aja. Pastaj ka dhe të rritur shumë të mdhej tani nga që u bënë Kosova shtetë që do kthehen në vendin e tyre për pushime, me këta është një dhënje mësimi në mënyrë speciale për të mësue shkrimblazim, kuptohet edhe të komunikumunit, pra është specifika mësim dhënja në diaspora. Po, nxënësit që mbarojnë atë cikël që ju keni menduar për të mësuar shqip, marrin ndonjë certifikat? Po, akoma nuk është definuar diçka që t'i jepet ndonjë dokument bazë. Ne para 6 vjetësh jepshim certifikata dhe përsëri japim me vlerësime notash, më varet se si bën vlerësime ose me shprehje ose me përqindje ose me notë. Dhe si mjet u kërkuar nga lidhja arsimtarve në Belgjikë që ne definohet një dokument si certifikat apo si deftes. Por realisht janë regjistrime të rregullta, është një AMS dokument që regjistrohen, niveli i tyne, mosha, përparimi, çdo gjë është evidentuar. Keni ndonjë nxënës që keni më shumë për zemër? Unë e kam një të keq që është tekstualisht si nana që nuk duhet bëj dallim në fëmijë. Unë i dua jashtëzakonisht të gjithë nxënësit, por janë disa nxënës shumë special. Për shembull, unë kam Kaltrinën, është një vajzë bukur, të gjitha janë bukur, mos më. Ajo edhe sikur të ketë ndonjë arsye mos më prunë një ditë familja në shkollë, ajo do të çaj që të vinë se zvan. Kështu që unë e kam shumë nxënës të mira dhe të tani duani sa. Po tjetër çfarë bën në Rukia, veç përpos dhe më thënë në mësimit të shqipes? Jam e aktivizume dhe me një organizim e djathë e bashkume, kemi trajtojmë tema Shqipëri etnike, me 15 vjetor të 2007 së organizum një akademi në Bruxelles, ku përruan 7 libra rreth këtyre temave. Unë ndje një kënaqësi të jashtëzakonshme për arsye se shkruhet mbi letër shumë gjana, shumë heronjë që kanë qenë të eliminuar nga sistemi totalitar komunist. Merra me aktivitete kulturore në një shoqat grash, bajmë udhëtime jo në Paris, jo në Amsterdam, jo në Londër, jam e integruar edhe në shoqatat belge, ka një mënyrë organizimi jashtëzakonisht mirë, për shkak të gratë e kartierit. Çdo komunë, flas për komunën ku jetoj vetë personalisht, bajmë shumë shpesh takime dhe secila nga nacionalitetet, se Belgjika ka shumë nacionalitete që jetojnë, sjell diçka të vendit vet, ose gatimin tradicional të vendit vet, ose veshjen tradicionale të vendit vet, ose zakonet e vendit vet, dhe pastaj kuptohet, shkëmbejmë një farë eksperiencë, kënaqem me njëra tjetrën, lexoj shumë. Dhe është një fat i madh për ne që jam në Belgjik, flas konkretisht, që një djalë nga Shqipëria ka hapur një librari dhe tek kjo librari e tij tani gjejmë libra nga të gjitha lëmit pa pas nevojë për me mush valizhet nga vendlinja jonë. Kështu që kjo është një favor për mua edhe unë jam pak a shumë e abonuar në atë librari, masi çdo libër e re që del unë do ta marr. Po vetë shkruani? Shkruaj rregullisht, shkruaj te një gazetë Bota Sot, kam shkruajt kam një 12 vjet që shkruaj te kjo gazetë. Shkruaj në ato kujtimet të mia, jam të i përgatit, nuk pa i flas para kohë një libër për jetën time. Besoj se do jetë pak e vështirë, për arsye se është një jetë shumë e trazume, shumë e vështirë, shumë e bukur, se po nuk kur provove në vështërsi, nuk një fesha se kush jetë amon. Dhe kështu që edhe shkruaj shumë, lexoj shumë, shoh televizor rregullisht, pra megjithatë unë përcjell gjithçka të vendit tim dhe më shumë më duket sikur jetoj gjithë në Shqipëri pavarësisht se bëna 13 vjet në Belgjikë. Po jetoni pjesën më të bukur të jetës? Nuk e di, nëse mund të qëtë me bukra, po nështëta nuk mund të qëtë me bukra, por unë më duke se ku çdo pjesë e jetës ka rëndësinë e vetë dhe bukurinë e vetë. Dhe kush ka qenë më e bukura për ju? Me bukra për mua ka qenë fëminia dhe rinia, se unë jam e apasionume të mërësish mas bukurive të vendit tim, dhe veçanërisht mas bukurive të bjeshkës time mas sylbicës. Dhe këte kom pas edhe në kuzë. Çfarë ju sjell në vend pikërisht këtë moment kur ju jeni duke kujtuar atë pjesën që ju e quani dhe pjesën më të bukur të jetës tuaj, një pjesë nga rinia, çfarë ju vjen ndërmend në këtë moment?
gjithçka e mirë më vjen ndërmend, jam përpjek gjatë gjithë jetës time që të eliminoj gjërat e këqija dhe të maj mend vetëm kujtimet e mira. Kështu që edhe këtu ku jam sot në Strug, një një kënaqësi të çuditshme, shumë të madhe biles për arsye se takohem me kolegë nga të gjitha diasporat, po shoh një vend, për herë të parë shoh Strugën, mezi shkam prita shoh Kosovën, pra për mua ka qenë një ëndër që ti shifja të gjitha trojet e vendit tim. Basi ndoshta gabim e kam, por jam shumë nacionaliste e dua së tepër me vendin tim. Gjithë Shqipninë, aty ku flitet dhe shkruajua shqipe. Mendon se i ke plotësuar dhe realizuar të gjitha gjërat që do doje të realizoje? Jo, njeri ju kur si realizon të gjitha ato që dëshiron. Me gjitha të, po përpiqem hap mas hapi që ti realizoj. Do një ëndër në sirtar? Ëndra në sirtar është vetëm të latë shkrujtur një libër të mirë. Dhe është jam më shumë tani. Juroj sukses. Ju falimderit shumë për ju. Shumë falimderit për ju. Është kënaqësi e madhe që kena të bëjmë me gratë kësaj natyre që edhe ne që jemi në vendet huaja ne sillin vendin tonë. Sonte në dritë e diturisë ishim me tropojanin e mirë Rukije Rama. Operator zëri Redi Kristo. Nga unë Kozeta Hoxha, natë me mirë.